E dim se shkakton kancer në pankreas, por cilat janë dëmet e tjera të konsumit të kafes? Ne jemi të gjithë konsumues të kafes, aq sa na duket e pa mundur të kalojmë ditën pa pirë të pak të një kafe në ditë. E dim se ajo është e dëmshme dhe sërish e konsumojmë, ashtu siç nuk tregojmë kujdes për shëndetin ton edhe me plot gjëra të tjera. Por cilat janë disa nga dëmet që shkakton në shëndetin ton pirja e kafes? Redukton bardhësinë e dhëmve. Kafja dëmton zmaltin, shtresën në sipërfaqen e ndërtimit të dhëmve, duke u dhënë atyre një ngjyrë në të verdhë. Dëmton procesin e mbajtjes së urinës. Shton pagjumësinë dhe ul aftësitë krijuese. Shton të rrahurat e zemrës. Shkakton sterilitet, shkakton halucinacione, sidomos kur e tepron. Shton celulitin, dëmton shikimin, përkejson fazën premenstruale. Zvoglon gjoksin të femrat.